Gjykata në New York e ka shpallurish presidentin Donald Trump përgjegjës për sulmin seksual ndaj Jane Carroll 3 dekada më parë, megjithëse jo fajtor për përdhunimin. Gjithashtu u akorduan 5 milion dollar dëmshpërblim civil kundër tij. Gjykata mori vendimin e saj pas disa orë diskutimesh, ndërkohë Trump vendosi të mos dëshmojë në mbrojtje të tij. Në vend të kësaj u shfaq video e depozitimit të tij në lidhje me rastin. Ish presidenti Donald Trump e quajti verdiktin e gjykatës një turp total dhe tha se ishte një vazhdim i gjuetisë më të madhe të shtrigave të të gjitha kohërave në një postim për Truth Social. Kjo ngjarje false është një përpjekje politike që synon të sulmoj Trumpin, sepse ai tani është një kandidat kryesor për të zgjedhur edhe një herë presidenti i Shteteve të Bashkuara. Abuzimi i vazhdueshëm i kushtetutës sonë të madhe për qëllime politike është i neveritshëm dhe nuk mund të tolerohet. Kombyn është në telashe serioze kur pretendimet që nuk kanë prova apo dëshmitarët okular mund të pushtojnë gjykatët tona për të fituar politike, thuhet në postim.